Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini te kjo video, ku sot jemi duke luajtur super super duper lojën me një shok kun tim. Unë jam shoku i këti, edhe ne sot po bëjmë një video në një loj super. Kjo është super lojë dhe ne këtu jemi, unë do me thënë jam super pro. Dhe tani qëllimi jonë është që do marrim Dragon Cannelloni ose një vojt Dragon Cannelloni. Ose në Strawberry Elephant dhe do bëjmë shumë upgrade Dragon Cannellonin ton që kemi në base, që ta bëjmë me NO lek. Sepse në o super duper i mirë. Okej. Shoku im për momentin është duke luajtur nga laptopi, kurse unë për momentin jam duke luajtur nga telefoni, sepse nuk di si ta bëj screen recording në laptop. Okej. Më fani që bëri pak kështu, sa të rregulloj vetëm një diçka të vogël. Okej. Tani shoku im e kemi bërë kështu planin. Shoku im të rritë secreti, edhe unë të rim, besoj se e dëgjoni të cuk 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 cuk, se është mouse i shokut tim, dhe prap glitch, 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 glitch. Gjithmonë te kjo loja më ndodh një super glitch dhe te laptopi i shokut tim me sa duket shifet që baza ime është zhdukur. No bro. What the glitch? Super duper muker glitch. Sti, ok, dhe bëj reconnect. Dhe bëj reconnect. Nuk është se kemi dalë nga loja çuna dhe goca, po mos u mërzisni. Jo, ok, dolëm prapë. Isha jemi mi server me shokun tim. Mi server. Yeah, o vlla. Jena me një server. Në më dhe nuk kemi vllezër me të vërtet që më thot ky shoku. O vlla, po e kemi si shprehje. Themi, themi kështu ne gjithmonë vlla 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 vlla. Tripi tropi tripi tropi tropi. Still a brain road. Është loja tani që po vdek. Asi Bejans pas ta nxjerr Semi tani. Semi. Se di fare se kush e ka këtë, po. Bum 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 bum. Vëllai ta mbysni like edhe subscribe. Mbyteni like, mbyteni share, mbyteni like, share, comment, çuna dhe goca. Okej. Okej. Do japim një gjë këtij të shokut tim, sepse është pak si shumë noob. Do më thënë nuk është noob, se tani sa e ka nis lojën. Po më dha diçka vllai im i vogël. Të më japësh mu. Oh, faleminderit. Okej, o çuna tani. Tani po rrisim çik brainrota dhe do shoh. O vlla, ti po të bëjnë gjitha me o të. Prit pra se atë gjë po bëj që të t'jap ty ndonjë gjë. Okej, o vlla, që Besoj do jemi gati që ta bëjmë Dragon Cannelloni. Një o në ose më shumë. Okej, o çuna, unë do ta bëj zemrën të madhe, do t'i jap shokut një OC sa për të bërë lek, jo për t'ja falur se është shumë e mirë, me zi e kam marrë. E ram dakord me shokun që do ma japi sa për të bërë lek. Do me thënë do ma kthej prapë sa t'i bëj lekët shoku im. Në më premtoj që do ma kthej. E vërtet është. Se ky shoku im nuk është se është ndonjë scammer. Se ti ishe scammer, nuk e besoja, nuk e jepja. Për zotin e qova një brainrot më të madh se O, çuna, kam qu garamën më të madhe se dragoni. Thjesht, garama për momentin është më e madhe se dragoni. I kam bo të gjithë me SP, të gjithë brainrot. O çuna, do bëjmë një challenge. Tani, në sekond, kene për ta parë. Do t'i bëjmë gjithë brainrotat me OC. Gjithë, gjithë. Edhe unë do i bëj gjithë brainrotat me atë. Që kam. Edhe këta që i kam të me triliona, që se di pse i kam me triliona, kam për t'i bërë me OC, dhe vetëm dragoni mund ta bëj me NO. Edhe SP-në dhe kalojmë dhe a bëjmë me O C C C C C C C. Okej, kjo është bërë 3 O C. Ka një më po jo, është kjo 2 O C-ja dhe kjo 2 O C duhet ta kalojmë sepse dhe ky rreshti që është rreshti dragonave do vi brainrotat e mi më të mirë. Edhe sipër do vi brainrotat që janë me O çuna, do po bëj challenge-in. Thjesht do t'i bëj gjithë brainrotat me OC. Edhe ky shoku im të njëjtën gjë si puna ime është duke bërë. Po i bën besoj se po e dëgjoni zhurmën e mouse-it. Mos u mërzitni se nuk është se dëgjohet shumë. Shumë pak fare dëgjohet. Thash se i bëra gati me OC. Të risu 2 me një kohën. Okej, këtë e bëra një OC. Ç'nes po bëhet më upgrade kjo. Ja ta mbledhim një lekë do çuna dhe goca. Ta mbledhim një këtyre se këto na bëjnë gati që të gjitha me NO. Po pse bë kaq shumë glitches? Për të bëjmë një respawn. Ne tash po kryejmë challenge, një për gjë. Që se dhe në një secret, Ne duhet ta marrim se s'bën. Ky shoku imi ka bo ka bo me OC. Një gjithë brainrotat. Jo gati. Ka bërë lekët OC. O, prapë i njëjta glitch. O, çuna dhe goca, të më falni aq shumë që po ndodh vetëm glitch, po inshallah jam me një server me të shokun tim. Po me një server jam. Prandaj nuk po më bëheshin dot upgrade brainrotat, se është super duper mega mega fucker glitch. Sepse ti je më i mirë në këtë lojë. Më i mirë se gjithë edhe të huajt nuk është se jam, po Se njëri kishte diçka për na bëri live sa u futëm ne. Një fansi im, fans, kishte një 7 me no e kishte. Po nuk na i dhe dot. O çuna, mbajeni mend prapa ashtu ka për të no, se po na ndodhi super mega duper fucker glitch. Si këtë spawn? Si këtë spawn? O, që s'po e kisha menin fare për me lexu secret dhe spawn. Shu që i lexoj ky shoku im. Go, go, vdiqa. Mos, o, si kam shpëtu. Tani e gjeti me m'dal. O, për zotin, a është i mirë, a është i mirë, a është i mirë. Nuk po e shikoj. Për zotin. Vdiqa. Ui, vdiqa ky shoku. Era dytë. Lëre vare. Po ky thot gjithmonë në secret dhe spawn, asnjëherë nuk nxjerr. E vërtet. E ka bërë 2 mirë deri tani. Fix. Trisin ta brainrota se të s'kena kryer akoma challenge-in. Se që jam të bo? S'po kryr, se s'kam kryr challenge-in. Se çfarë jam duke bërë? Dole nga mapi. Shoku im për momentin sa po doli nga mapi me një mënyrë dalëse. Like this. Mund ta bëj glitch. Jo, mapi. Qa po bën ky shoku im, mas njeri se kupton, po. Po ti, pse se kupton ore? Ora, prap, mbaj e men, kam për dal prap nga loja se po ndodh prap glitch. Ore, burr. Pse nuk e bëjmë kështu? Mbas kësaj loje të lozim një lojë tjetër. Si për shembull? Rivals. Ne të dy kundra një tjetër në priv. Okej, o çuna, po mendoj një diçka. Mi që mua po më ndodh shumë glitch, do ta ndaloj këtu videon, por do ta ndaloj dhe do shifemi në lojën Rivals. Bye bye. Okej, çuna dhe goca, jemi në kthyer sërish në Rivals, ku për momentin glitchi më i madh në të tërë Ballkanin Perëndimor po ndodh në lojën Rivals edhe në telefonin e tim. Vlla, më prit dhe pak mua. Qa të të pres, më është bo glitch. Po çuna dhe goca, do ta ndaloj pra videon, do dalim dhe. Okej, çuna dhe goca, kemi hyrë në private dhe tani për momentin s'ka asnjë lloj glitch. Do bëj një versus një me këtë shokun, unë jam nivel 13, a shoku im është nivel 3. Se na është bërë reset accounti. Na është bërë reset accounti me vërtet, kemi këto tre a qa për të zgjedh. Të asnjë nuk kam los, do zgjedh një. Kemi zgjedhur të ndryshme dhe tani më zgjedhim armët. Ore, që po ndodh te kjo loja? Do respawn, respawn, respawn. Po. Leave. Edhe në then respawn. Nuk le ta bësh respawn. Leave and. Okej, çuna, na falni që bën. Okej. Unë duhet. Prit, prit. Just leave. Okej, o çuna do ndalem, do bëjmë leave. Shihemi pas. Rikthehemi sërish me fuqinë e erës në Rivals dhe pa glitche. Këtu po presim shokun tim sa t'i hapet pak. Edhe mua mu hap. Shokun tim sa po ju hap, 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 hap. E tani do lozim lojën. Ndoshta vetëm dy lojra do bëjmë, do zgjedhim Splash. No Splash Dogs. No. Dogs, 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 yes, o çuna, në Dogs jam super pro. Kam për ta rraf, kam për ta shkatru shokun tim Dogs. Shikoni armët që po zgjedh. Këtu nuk do më zgjedh këtë, zgjodha këtë fyllin po, s'di fare se ç'a bën. Po për çik të zhdola nga mapa dhe shoku im e kishte të fitu me direkte. Kur lozim në private server është mirë sepse jemi që dy pro. Sepse janë super arma. Or, o vlla, pse të mua tregon që unë të vrava një herë të. Super glitch te laptopi shoku tim tregon që më ka vrarë 4 herë. Ku ndërkohë 5 herë. 5 herë dhe ka fituar. Ku Do ndërkohë bëjmë rematch, ose bë leave dhe do bëjmë, hajde. Nga tani po vi, shive, te ty kam dalë prit. Po. E Po, ja, këtu kam dalë. Sa mirë do ishte ta shihni dhe që jam unë këtu në lojë. Ja, e pat. Po tani do lozim do lozim jo Dogs, se Dogsi është bërë shumë glitch, e do lozim Crossroads. Jo, do lozim Big Arena. Jo, Arena, Arena. Arena, Arena. Arena, yes! Në për Arena nuk s'ka që na duhet sniperi. E vërtet që nuk na Sniper do marr, varëlisht. edhe unë. Do marr katana. Do marr dhe këtë gjënë, se di fare se për çfarë është. Të jumpin. Okej, se mora vesh se për çfarë vur. Këtu dhe mund të më rrafi shoku im, siç më rrafi direkte. Nuk e di pse zgjodha arenën, kur ndërkohë në arena jam super noob. E vërtet është. Po bëj këputa. Sa do doja të kisha auto shooter o çuna. E këputa. E këputa. Mos! Të vitë zjashim shumë, maksimumi 16-17 minuta. Këpusi qik shoku, pa merak, e? Këpusi qik lali jot? Mos u mërzit, e? Se, Ornua. O, bo, bo, që ndodhi? Që, si më është bërë kamera? Bo, bo. Glitches. O, ka për të më vrarë edhe po mundi nuk ka ndonjë problem se shiko si mu bë kamera. Shiko si shof në sniper, s'mund të shof do tamam. O, çuna kush e dit ma thon në komente si rregullohet kjo drej gjëje. O, si qyr, o, si qyr, o, si qyr. E rregullova. O, që më këputi. O, çuna, besoj se vetëm një lojë do bëjmë të kjo. Kush fiton, fiton dhe Jo, do ta do mbyllim. bëjmë tre loja gjithsej. Kush është i mirë nga tre? Jo, do Kush bëjmë është i mirë nga tre? do bëjmë vetëm një. Do bëjmë vetëm një lojë. Kush fiton të kjo loja që kuptohet që ka për të fituar shoku im? Sa po bëre një pikë. Okej. Tek ajo loja shumë pak bën. Pse një pikë tjetër? Okej. Pse rin ashtu? Pse rin këtu ti? O që më këputi? Edhe një pikë do fitoj unë. Uuuu, no, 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 un, dos, tre, je, je, je. Okej. Çuna dhe goca, tani edhe një pikë kush, edhe një pikë, qofse e bën këtë pikën, fiton, qofse e bën shoku im të pikën, ai fiton. Pa mysim që me katana, rri me mend, Më këputja, okej. Çuna, shoku im mua më rafi, se të ke pëlqyer shumë kjo video, myteni në like, ju lutem, like, share, comment. Nëse ke pëlqyer shumë kjo video, shihemi në video të radhës. Bye bye. Paqim!